Три лагје тоа шатит стара дранто комуна со истогот, лагја Дрини Бард, лугате Дрините Ана Дрини кан мунгестер јетите канализимит. Шата ај Смајл Тафилај, тргој се гропан септике пор вештулен електрике е кано оборене ти, джекјо че уа резикон јетен. Му кажу на тетеру ме мару канонен па од Зеза, са скама с комечит, ма да што не чеа се че дуот му зир. Таш ке ме проблеме. И ке ма трила шпија, ма смрт ма тепер, се се ка буд шпија ка канализимин, се ска ку е дел. Пак че се со ме хукуш, а со што хукуш ме напит биле. Се ке ме ујте пишем ме кам кто. Чов се системи и ујте, че още и дрени че вјан пеј болим ти стогот, дар прејат му мдот ме пи уј пи пумпе. E tash përshka kanalizimit nuk muj me pi. Duhet me, mas pojë duhet me vlu, me distilu, me qitë me pi, të që atër problemet. Përshka me kam edhe rrimën të, banderën e kam ma për shpia, as 5 metra. Edhe ato duhet me bodi që ka në zhjithë, se rizikoj familjen, rizikoj shpinë teme, personalisht. Ndërsa kjo trapo u vendos një vit më parë, por ende nuk është në funksion. Banori Ram Taçi na tregoi edhe për këtë deponim beturinash, e cila gjendet brenda këtij fshati, por edhe tre rrugët e pasfaltuara brenda fshatit. Trafa këtu është mirë, por kanë më prur diçka me instaluar, pastaj me hyn funksion. Edhe kështu që çeni vetë s'ka hala kur gjë, edhe kemi me çto rrima është adapt. Obligim sigurisht i komunës është, kom qenë në kompyta të një zërtarëm, ta që ata dhe regullojmë, ja sa djene, ja sa dhe kështu kam betë. Pastaj kemë problem për qëto që po hudhën këto, kjo është pravën e komunës, pravën e shtetit, është bukur një nëse përfaqë. Njështë kanë përnu shpija treja dhe ta shkumi i hudhë këto dhe kanë përnu qëto dhe qështu pekojnë ka atë punë që sështë për mi hotu, po 5 stëpim duket se jështë për një kontinjer, edhe mi apagu, mi vendos, atër edhe ambienti ka me qenë ma mirë, shëndet i fmive tanë ka me qenë ma mirë, është rruga Drini Bardhë që duhet mu vazhdu mu përfëndu me asfalt, pas taj ana Drinit edhe lugat e Drinit. Jënë tri rrugë që kanë betë në gjysë, tjerat jënë të asfaltu me. Ndonë se fshati Staradran ishte një fshat me probleme jo shumë të mëdha infrastrukturore, banorët kërkuan nga përfaqësuesit e komunës që t'u rregullojnë edhe këto probleme që ata i kanë. E për këto probleme tani do të diskutojmë me zotrin Bedri Hasani, i cili është drejtori shërbimeve publike në Kuvendin Komunal të Istogut, që e kemi tash në studio. Zoti Hasani, mirëmëngjesi, mirë se vjen emisionin tonë. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Faleminderit që jeni me ne dhe do t'jep një edhe përgjigje ndoshta për ata banor të cilët veç kishin shqetësime, ku ne thamë se fshati Staradran ishte një fshat i rregulluar bukur në përgjithësi, megjithatë kishte disa mangësi për të cilat ju jeni të informuar. Po sigurisht që jemi të informuar për hallet dhe problemet që i ka ky fshat. Ju thatë që është bukur i rregulluar, na nuk e konsiderojmë që kemi mrrë në atë nivel që ky fshat i ketë të gjitha. Po, por nëse bëhet krahasim me fshatrat e tjera, po, mirë, ishte më bukur. Kemi intervenuar aty me projekte kapitale, sidomos në shkollën e cila ka ndër shkollën më të bukur të komunës tonë, rrugën, sistemin e ujësjellësit, mandej kemi intervenu edhe në rjetin e elektrik edhe në trafot të reja. E pam trafon që është vendosë aty, por jashtë funksionit. Problemi i trafos në lugat e Staradranit që ndronë të kjetë si tash, ajo para një viti është ndërtu edhe është jenë kry gjitha punimet cilat jenë kontraktu nga komuna si për ljarë përqusin cilat që ndajtë rrime ndajtë të trafoja, si vendosja trafos edhe shpërndarja në rjetin anësor, dhe me thonë është një intervenim i vogël, rrët 250 metra rjet kabel bistek. Ky investim ka ndodhë vitin e kalume dhe ka përfundu punimet dikun ka mesi i dhëtorit. Gjitha punët e kryra janë verifiku me komisionin e pranimit dhe është verifiku që punimet kanë përfundu me në regull. Kërkesa jonë për kyqje të trafës ka pas pengis në kecë, tash, sëpse ata kanë lypë që
ekstra të vendosin njësur, sigurisht për matjet e humbjeve cilat shkaktuan rrëth, aty dhe ato e kanë krypë mas një 6 mujve një bjurokraci shumë e tepërt. Fatkecisht, pas vendosis e ati njësuri, komisioni tyre ka dalë në vend gjarës edhe i ka pranu punimet e kryra dhe i ka dhonë gjitha premisat që trafo jashtë e gashme për shfrytëzim, mirë po, si pas informatave që kemi marrë ne, dhe në basë presionet dhe vazhdueshme që i bojmë të ta, si pas përgjigje po javin tash? Përgjigje tashme është që duhet një komision nga nivelli qendror, dhe me thoni, këtë burokratik i kjecit, përmendet që duhet tjetë edhe një turk në pranimin e punimeve dhe reshikimin e këtyre punimeve, cilë është, janë punime të kryra dhe janë me përcëzërbalet të pranuara. Kjo, sot e kësaj dite, kam vetë, tash ofër një vetë, kam vetë pa u kyqë në rjetë krejt që është e burokratiket për cilë ato komunit marë përgjeshë. E asë mund të mesjela turkun, apo ko është probleme? Aty problemet që ndrojnë krejt në burokracinë e tyne, dhe kërë flasim me zërtarët e nivellit në Prishtinë, të thonë që këto probleme janë jo vetëm në Istogë, për në shumë vende, kështu që ala nuk ka ardhë radhë Istogës, që dëvim të edhe të banë pranimin në asaj trapëve. Po shpesojmë që nuk do të dëvënojnë shumë, edhe dharë zoti që këti dimri kur lypet të konsumim me i gjënë, me i madhe i rrimës elektrike, kjo trafët e fut të lëshohet në funksion, sepse është bojnë investimi, qytetarët presin për këti investimi që të shfrytëzojnë të mirat e ti, ndërsa sot e kësaj ditë kjo kam bëjtë kështu. Po, e pamë dhe qytetarën cili kishtë në afërsi këtë trafo, por edhe shumë afër kishtë një shtyllë tjetër elektrike, i kishtë në oborin e shtëpisë të ti. Gjë kjo që ja rrezikon jetën ati, ishte shtëpia tjetër ku mbi kulmin e saj ishte në telat e tjerë të vendosur trymës? Këto probleme qëndrojnë, sepse rjeti i vendosur në atë pjesë, ka qenë me i hershëm se sa ndërtimi i vetë shtëpive. Po. Kjo është pa dhe... Ashtu është pa. Shtëpia është e rejnë, dërsa rjeti është në jetë. Të intervenime nuk i ka obligim komuna, a i kur ka vendosë që t'i bajtë të ndërtimin e shtëpisë dhe këto gjona, është dashë që të mendoj dhe për qështjet e gjvendosis të shtyllave. Mirë, ne do t'ishim në gjendje që të ndihmojmë në adajtim, sepse kemë ndihmu, jo vetëm në fshatin Staradan, por në krejt teritorin e komunës tonë, shumë kemë ndihmu, sidomos me rjetin sekondar, ose shpandars, kemë bojë investimet më dha, kemë ndihmu edhe në trafo, dhe kemi përmbi 80 trafo të vendosura, qoftë nga bugjeti komunal, qoftë nga donatorë, që i kemi gjetë në teritorin tonë, dhe kemi gjendjen, mund të thamë, më të miren në Republikë Kosovës, pa dëshim, për furnizim me rrymë. Mirë po, fatkesisht tashë në momentin e funit, apo para 2-3 muajve, kemi marrë një letër për zyre se kryeministri që duhet të ndërprejnë gjitha investimet që komuna mund t'i bëjë në këtë drejtim, dhe me thonë, ta në jemi në dilemë... Dhe qëfar të bëtë me ato mjetë? Keni mjetë? Jo, ne kemi pasë në bugjet për këtë vit, veç janë shpenzu, ndërsa për vitin arshëm kemi pasë planifikum që duhet, ndoshta me rishikim të destinuën dikun tjetër mjetët, ndoshta me mirë kuptim do të gjojmë në pështetje që këto projekte të lejuën, për arshyë se janë të mirë në qytetarë dhe janë bazë kërkesat qytetarë dhe pse është një kompani private që e ka marrë tash distribucionin, pa marësisht saj do të ishte e mirë që qytetarë të kryuën kushte matë mira, sepse ne jemi të bidur që për një ku vetë prënari tash i ri, nuk do të jetë në gjendje që t'i bajë gjitha investimet e nevojshme që t'i reguloj qështjën e tensionit në shpërndarje. Po, do të kemi pak të mungesja rjetit kanalizimit, gjitha shtëpit i kishin nga një grob septike aty në përoborët e tyre. Jo, në Starad Rand... Po, ishte njëra pjesë e fshatit, po mendoj, pjesa tjetër ishte me kanalizim. Qysh në vitin 2002 është vendosur me... nga një organizatë dhe i është vendosur një kanalizim i cili e ka përshiv një pjesë të Staradranit dhe derdhja ati ka qenë në mes të fshatit cilë është jo e mirë për lagjë, si dëmës për lagjën Berisha. Kemi pas aty probleme dëvashdushme me
çështjet pronave dhe me çështjen e dislokimit të kësaj derdhje të afrojmë afër lumit të Drinit. Me përpjekje shumë të mëdha, me bisedime me pjesë tjera, dhe më thonë që i atakon ajo derdhje jo e mirë e këti kanalizimit, kemi mri ma në fund kompromis që të bëhet kjo investim, edhe tash është në tender, besoj që mrena një muj ditë do të kryet ai problem. Ndërsa në pjesën lagjën Moraj, ne kemi vendos një kanalizim 3, para 2 viteve ka fillu projekti, një fazë e kemi kry ne me të hyrat veta në okën, ndërsa në pjesën tjetër me bashkëfinancim me vetë qytetarët, mirë po adhaj nuk ka përfundu i teri, shka që si do janë kryesisht këto që derdhjet e kanalizimeve nuk po mund me gjendë metodë dhe vend adekuat për derën e tyre. Probleme me kanalizim do të ketë edhe në të ardhmen, janë jo vetëm fshati i Stradronit me mungesë të kanalizimeve, por janë shumë fshatra, janë ende edhe pjesë të qytetit, cilat nuk i kanë këtë kryen rregullum çështjen e kanalizimit, e sidomos jemi shumë në ngjecje në projektet që e bojnë pastrimin e ujrave të zeza, sepse... Po, ju thatë edhe një kohë duhet të shkoj dërsa të bëhet rregullimi i këtij problemi, mund të shkoj edhe gjatë? Ne këtë vit do të intervenojmë në Stradran prap, dhe në të armen, lagjet tjera do të mundësohet që të kyqen në rjetin që do të vendoset tashiri. Do më thonë, ko pas ku e do të eliminojmë gjitha problemet e tyre që saj për këtë ujrave të zeza. Po, ato rrugët që ishin brenda fshatit, Ana Drini... Mund të thëmë që çështja rrugëve në fshatin Stradran nuk është në gjendje të keqe, në fatbarësisht nuk kemi rrugë cilat lidhin dy fshatrat pa asfaltuara në këtë teritorin e komunës, edhe në Stradan kemi bo investime, mirë po tash po presim që kjo rrugë e cila e lidh në Abërgjonin me Stradronin, dhe me thonë me lugat e Stradronit, që të kryet me bashkëfinancim dhe me kërkesë të përbashkët me komunën e Pejës, sepse ndërlidhen me komunën e Pejës, dhe këto po shpresojmë që kjo do të ndodhë shumë shpejt. Jemi, dhe më thonë, në hëllëmtim të mundësive që kjo rrugë të kryet, janë edhe disa rrugica, thamë të lagjeve, cilat ka paskua dhe të kryen, për arsye se bugjeti i komunës është shumë i vogël, edhe 52 fshatra janë që i kanë problemet të thujes në gjashme. Për fund kësaj biseda, do të mund themi që ndoshta viti 2015, për fundimi vitit, sepse veç ne gati i pokalojmë 2015-ën, do të mund t'i gjej këta banor pa këto probleme? Nuk mund premtaj që gjitha problemet e fshatit Stradran do të i kaluan në vitin 2015, ne po thomë këtë vit do t'intervenuim, edhe vitin e arshëm sigurisht do të dojmë budget. Mirë po, nuk më varet krejt për shka që ju që nuk ashtë vullneti për të i kalimin e këtyre probleme, mirë po janë mungesat bugjetore, janë edhe fshatra tjera, janë edhe brengat e fshatra dhe tjera, për që është e pa mundur që në vitin 2015 gjitha halët e Stradronit të përfundojnë, mirë po dhe të jemi gjitha herë kështë janë kështë këtyre probleme dhe do të bëjmë përpjekje maksimale që këto probleme sa ma shpejt të eliminohë. Mirë, zotëria Sani, faleminderit që ishit në emisionin tonë dhe për përgjigjit që i dhatë për banorët e fshatit Stara Dranë. Faleminderit të dhjua që i dhatë mësit të shprejnë për këtë qështë.